Să nu pe mergi, Gingi. Oh, cate, o mere plăia cu eche. Fiești vetul se adoră ne mere. Și ton, chia iște, marim veni ca uși tietăr. Shumë faleminderit, teta Breshka. Duhet jetë një akullore shumë e shishme. Gjingji, kam bërë më tepër akullore se që mund të ha unë. Prandaj, tregoju dhe të tjerve, nëse duan mund të vinë të marrin dhe ata. Mirë, teta Breshka. Miropafshim. Akulloria po më shkrin. Dëgjoj, Lejlek. Sa gishta kam këto? Jam dy. Po tani? Pes. Jo, katër. Lejlek, shikoj. Këtë drejtë, pes janë, a ke dhimbje? Po, kam dhimbje në kurriz, por jo shumë. Ndimojmë pak, o gjeli. E qëfar bëra unë? Unë thjesht thashë e i u rëzua. O, mos ma kujtoni. Më falë, Gjingji. Nuk doja të ta kujtoja. Lepur, a e mbandu të akulloren të lutem? Po, sigurisht që po, gjeli. Tani, a je më mirë, Gjingji? Po, qofshi më ndihmoi. Po, unë u trëmba shumë, Lejlek. Mos u trëmb fare, aksidentet të tilla në ndodhen të gjithëve. O, Gjingji, mos bëja ashtu, nuk e mbarova të gjithën. Unë vetëm sa e lëpiva pak. Nuk dua ta shoh ata kullore me sy. Ajo ishte arsyeja për gjithçka që ndodhi. Eh, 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 eh,
bicikleta është mirë, e kontrollova, nuk ka asnjë dëmtim. Gjeli nuk dua ta shoh më atë bicikletë, edhe nuk do ta ngas më fare. Me sa kuptova, duket sikur Qingji nuk e do më atë bicikletë. O Gjeli, a mund ta ngas pak unë, do bëj shumë kujdes. Të jap fjallën që do jemi kujdeshëm. Faleminderit që erdhe teta Breshka. Po ku është Qingji tani? Ai ku në shtëpi, kishte frikë. Sipas meje po e bën më të madhe se sa është. Nuk ka pse të ketë aq shumë frikë. E po, edhe unë kam frikë ndonjëherë. Por kush ka nuk ka frikë vetë time? Ju nuk keni frikë. Aspak. Me disa foto dua t'i kujtoj të gjitha ditët e bukura që ka kaluar me këtë biçikletë. Ç'kemi te ta Breshka? Përshëndetje lepur. A është biçikleta e Qingjit ajo? Po. Ai nuk do t'a gasim më me sa duket dhe sa rikot për lëvizur për marun. Mirë, mirë, por bëj shumë kujdes. Nëse ai e do t'ja jap, por me sa duket ai nuk e do më. Por nëse e do t'ja jap sërish, të ngasësh bicikletën është një gjë shumë e bukur. Qingji, erdha unë. Mirë se erdhe teta Breshka. Të shkuar ai dashur Qingji. Faleminderit shumë teta Breshka. Këto doja të t'i jepja dhe më parë, por harrova. Uroj t'i pëlqesh kur t'i shikosh. Oh, më kujtohet. Teta Breshka më bëri këto foto të bukura ndërkohë që po i jepja bicikletës. Më mërzita kaq shumë. Sikur ta kisha bicikletën tani të bëja një xhiro. Do më duhet të gjej një lojë të re. Po erësohet. Më mirë të shkoj në shtratë të fle. Sot që kam lodhur vërtet shumë. Kikirikiki! Edhe unë sot ndihem shumë mirë. O Gjeli! Gjeli! Po Qingji, çfarë ke? Pse po më thërret? A të luaj me kakushe ka? E ke ti? Nuk po ka do. A je mirë i dashur Gjel? E shikon, pra Qingji, të rëzosh nuk që nga dhe qke se shduket. Ke të drejti, dashur Gjel. Do shta dhjo në të prova pak. Shiko pak, ati... E ke ti! Ti nuk më ka dot, ti nuk më ka dot! Qingji, nëse vërtet nuk e ndërmën ta përdorësh bicikletën, a mund ta marrëm për disa ditë? Shiko... Në fakt, unë kam qef ta ngas bicikletën. Thjesht më duhet jem pak më i kujdesshëm. Por sigurisht që ti mund ta marrësh dhe ta përdorësh për disa ditë. Ura!
bëhet qefi që ke sërish dëshirë të ngasësh bicikletën. Faleminderit, Lelek, po ku ndodhet bicikleta ime? Mendoj se ka lepur. Gjindi, ku janë frenat e kësaj bicikletës? Shtyn frenat, lepur, i ke aty tek duart, si do! Nëse nuk do kisha shty për frenat në kod, tash po do isha në ujë edhe unë si ju. Ju lutem më falni shumë, Gema. Kjo bicikletë është pak sa e madhe për mua. Nëse nuk do t'ishte kaq e madhe, do t'a përdorja më lehtësisht. Mos u shqetëso, lepur. Aksidente të tilla mund të na ndodhin të gjithëve ndërsa luajmë. Ai, Gema, mund të jepi unë bicikletë pas mëngjesit? Lepur!